Idris Sulejmani, shqiptari që jeton dhe vepron në Kroaci, sërish ka vendosur që të kandidoj për zgjedhjet parlamentare në Kroaci. Ai në një press konferencë me gazetarët e Tetovës ka theksuar se sfida e kësaj radhe do të jetë më e madhe se herën e kaluar për shkak se ai është kandidat i pavarur, kurse partitë politike do të zhvillojnë një garë të pabarabartë. Ai theksoi se garon në këto zgjedhje për të avancuar të drejtat e pakicës shqiptare që jetojnë në Kroaci. Një nga sfidat për të cilët duhet ju paralajmëroj është fakti që partitë do të zhvillojnë një betejë të pamëshirshme, ndoshta edhe të padrejtë për çdo vot. Mos lejoni t'ju bindin se kjo është rruga e drejtë. Partitë, si edhe deri tani, nuk do të kujdesen për ne, për intereset tona dhe për zgjidhjen e problemeve tona. Këtë edhe e kanë treguar gjithë këto vite. Vota për partit nuk është një vot për shqiptarin. Ai në vizoj se çdo herë kanë ndihmuar shqiptarët e Kroacisë dhe të njëjtën do të vazhdoj ta bëjë edhe në të ardhmen. Sulejmani ka në vizuar se herën e parë në zgjedhjet e vitit të kaluar për pak vota nuk ka arritur që të fitojë në zgjedhje, por kësaj radhe shpreson se do të arritë të bëhet pjesë e parlamentit të Kroacisë. Ai tha se shumë shqiptarë që kanë shkuar të votojnë në ambasadën e Kroacisë nuk kanë mundur të bëjnë sepse nuk kanë patur të rregulluar shtetësinë dhe dokumente tjera të nevojshme, kurse me këtë rast ka humbur rreth 400 vota në zgjedhjet e vitit të kaluar.